Mendoj se gjatë gjithë takimit gjithçka shkoi kundër neve sot, edhe situatën e rasteve të humbura, edhe situatën e penalltisë, edhe në situata tjera, domethënë ishte një situatë ku gjithçka ishte kundër nesh në ditën e sotshme sa i përket situatave ku duhet caktohet fati ndeshjes. Normalisht gjithmonë sa i përket përgjegjësisë, kur rezultati nuk është i mirë në këtë situatë edhe humbja, përgjegjësia shkon mbi mua, mbi trajnerin gjithmonë. Dhe ne e gjitha që duhet bëjmë këtë moment është që të ruajmë qetësinë edhe të mundohemi të reagojmë ndeshjen e ardhshme. Jo, nuk mund të flas për në vlerësimin e kundërshtarit, se në derbi nuk mund të ketë në vlerësim. Besoj që shumë futbollistë, veçanërisht në repartin e sulmit, janë jashtë forme dhe për këtë duhet të mundohemi të gjejmë situatë si të dalim nga kjo problematikë që cilën gjendemi për momentin. Normalisht shënojmë pak dhe jemi shumë pak të rrezikshëm sulme, edhe në momentet veçanta edhe kur kemi raste që janë shumë të pastra para portës, siç kishim sot pjesën e parë, edhe në ato momente, domethënë, ne nuk mund të shënojmë edhe atëherë kur kundërshtari gabon, dhe kjo është shqetësuese për momentin, dhe kur do analizojmë në mënyrën se si pranojmë golin, domethënë një gol i falet totalisht dhe pastaj një situatë ku ndoshta edhe centimetra kanë vendosur për golin 1-1, domethënë për atë thash edhe në fillim se gjithçka ishte kundër neve në ndeshjen e sotshme.